jam, nëse nuk do të ishe bërë aktore, dhe as balerin, qëfar do të ishe bërë në jetë? O shkencëtare o pilote. Shkencëtare ose pilote? Po, pilote, po. Pilote... Avioni. Po, po. Të pëlqen? Shumë. Interesante, po shumë. Sepse zhduke, pa ikën nga rutina, banaliteti që ndonjëherë shëqëria ta ofronë, je zoti fluturimin, një gjë që njeri u se ka të lehtë ta, s'mundet ta bëj realisht, edhe kam përshtypjen që ajo vetmia me steje dhe qelit është pa të shmuar. Interesant, po shkencëtare? Sepse jam kreative, më pëlqen t'i shkoj gjërave deri në fund për me bodi që ka tremë, pëlqen t'im kreative, të shpikët, më punon truri ndë njerë, edhe këshu në jetën e përdiqme, si ta gjej një zgjidhje, pa thirustajnë. A, të jepet prapë. Që që kam përshtypjen që do isha bërë shkencëtare, se më përqen të bëjë gjëra. Kam përshtypjen. Që shpimur në aparatura gjëra, me sigur. Që ta ma të leksoja jetën, kam përshtypjen. Kam e sigur, po.